Natyra shqiptare ka bukuri të pafundme për të eksploruar. Nga veriu në jug, adrenalina vendeve të tilla ka tërhequr vëmendjen e turistëve vitet e fundit. Se si ka ndikuar pandemia në këtë sektor dhe si shihet ecuria, kemi ftuar sot për të na folur në monitor briefing site ekspertën e turizmit Blerina Ago. Përshëndetje Blerina. Përshëndetje dhe kënaqësi të jemi me ju, Ada. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve. Si ka qenë kërkesat për turizmin e aventurës dhe çfarë ndikimi ka pasur pandemia? Mund të them që turizmi i aventurës është turizmi i parë që do rikthehet pas pandemisë së COVID-19 për shumë arsye. Së pari sepse turistët e aventurës janë më elastik dhe më fleksibël, pra janë ata të parët që kanë kurajon dhe guximin për të udhëtuar. Së dyti sepse turisti i aventurës ndërlidh disa elemente rëndësishëm si kultura, natyra dhe aktivitete fizike. Dhe besoj se është pikërisht natyra dhe aktiviteti fizik ajo çfarë ka munguar njerëzve në këtë periudhë pandemie, por paralelisht pikërisht sepse ky lloj turizmi ofron mundësi të larmishme eksplorimi, pra jo thjesht turizëm pasiv dhe përgjithsisht është orientuar drejt tregjeve të specifike, jo masive, dhe njerëzit sot janë duke ju larguar turmave të turistëve, radhëve të gjata të Parisit, të Venecias, dhe janë duke kërkuar vende ende për të eksploruar ose ende të pazbuluar, siç është Shqipëria, dhe ne jemi me fat që jemi në mes të Mesdheut, në mes të Europës, dhe pritshmëria jon është që sapo të bëhet e lirë lëvizja e turistëve europian, Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor të jetë një nga destinacionet më të kërkuara të këtij lloji turisti. Pikërisht sa mundësi ka Shqipëria për të qenë destinacion outdoor edhe për turistët e huaj, përveç turistëve vendas që kanë nisur ndër vite ta eksplorojnë tashmë? Mundësit janë të jashtëzakonshme, sepse kemi një natyrë shumë të thyer, shumë të diversifikuar, pra në pak kohë lëvizje në Shqipëri gjen majën e malit, të mbuluar me borë, dhe mund të shkosh në bregdet, pra të kesh mundësin të shijosh disa lloje klime, kemi një natyrë ende të pacënuar, pra që është një nga kërkesat më të larta të turistëve në vitet e fundit. Ne gjithashtu në Shqipëri jemi të bekuar edhe me një kulturë autentike, kjo edhe për shkak të gjithë historisë sonë, të periudhës së izolimit. Shumë turiste shikojnë Shqipërinë si një vend unik në mes të Europës, shumë thonë që është si të udhëtosh në kohë, si të udhëtosh mes novelave të Lord Byron. Po çmimi a është një faktor dhe ky? Çmimi sigurisht që është joshës në Shqipëri, ne e dim që jemi ende një vend i pavlerësuar, unë gjithmonë them që turizmi në Shqipëri shitet shumë lirë, kjo për shumë arsye, pa diskutim për shkak të mungesës së eksperiencës që ne kemi në turizëm, për shkak të mungesës së aftësive për të ndërtuar një produkt të plot dhe për t'i vënë çmimin e merituar, besoj që vit pas viti po zgjidhet, por nëse do t'i shohim këtë lloj turizmi, turistësh për sa i përket vlerës që i sillin Shqipërisë, unë mendoj që është shumë e rëndësishme pasi 2/3 e shpenzimeve të planifikuara këtë lloj turisti lënë në vendet pritse. Pra jo në agjensi ndërkombëtare, jo në bizneset dhe investime ndërkombëtare, por në komunitetet lokale pritse. Dhe kjo është shumë e rëndësishme nëse duam të zhvillojmë një turizëm për të gjithë, një turizëm i cili të vlej zhvillimit ekonomik dhe një turizëm të qëndrueshëm, pra flasim të gjithë për termin qëndrueshmëri. Çfarë vështirësish ka sektori dhe çfarë mund bëjmë për ta përmirësuar? Vështirësitë e sektorit janë të panumërta, sidomos në këtë periudhë. Ne jemi ende në mes të një pandemie, nuk dihet se kur do mbaroj pandemia pavarësisht lajmeve të mira dhe besoj që Shqipëria ka bërë hapat të rëndësishëm për sa i përket pjesës së vaksinimit masiv, por kjo gjë do varet shumë nga politikat rajonale që do ndiqen në hapjen e kufive dhe të lëvizshmërisë. Kështu që besoj që aktualisht bizneset e turizmit dhe sektori po vuan për një mungesë totale të likuiditetit. Kemi më shumë se një vit pa punë, pa të ardhura, kështu që kjo ka sjellë edhe shkurtim vende të punëve, shumë të rinj kanë ikur nga sektori dhe janë drejtuar industrive dhe bizneseve të tjera, të cilat i kanë siguruar një vend pune, apo kemi keq punësim, pra ulje të pagave të punonjësve,
kjo ka sjell një ofertë turistike të limituar. Ne kemi pas vuajtur edhe nga sezonaliteti i gjatë, a tani është edhe një sezonalitet që duket sikur s'do mbaroj kur për shkak të pandemisë. Pra, mungesa e stafit të kualifikuar për mendimin tim është një nga problematikat që do ndjej më shumë sektori jon, e cila do sjelli edhe një mungesë të të ardhurave në vijueshmëri, duke pasur një ofertë turistike jo konkurruese në rajon. Faleminderit Blerina. Faleminderit juve, shkënaqësi.